Krisa mendo Xhibanin. Ke parasysh? Të sigur ke një vullkan si Xhibani përballë, edhe se është Do rri asgjë. kështu. Po pra. Po. Ore Xhibani është ai djalë i mirë. Sa thon, Xhibani është djalë i mirë. po Patjetër. ka ato shpërthime, ë? Po është natyrë ka atë fëmin brenda vetes. Ah, e ka qartë. parasysh? Po ja prishet Terezin. Është pak Kam një lojë për ty, Tiri. Dua të më thuash, do Po, Mua, ndërkohë patjetër. nuk ma mban. Është sfidues fare. Do të më vdes mua në këtë emision. Nëse Krisa do të mund të hante një gjë gjithë jetën e saj në vazhdim, do të ishte A. Byrek, B. Sushi, C. Çokoladë dhe 4 KFC. Daj. Ashtu me KFC kalohet. Sushi. E sakt! Okej. Cila është superfuqia e Krisës? Të flej kudo në çdo kohë, të fitoj debatet duke folur pa pushim, të porosis Ke nevojë e para, është e para. E sakt! Kafsha e ëndrave të Krisës do të ishte një qen mace lama apo një peshk? Mace. Qeni. Gabim! Po ti ke mace si qeni, qen ka Ka mace se s'ka mundësi për qen pra. Kam dashur gjithmonë qen. Prandaj e ka kafshë ëndre. Tiri, çfarë janë këto gabime që bëjnë? Më ka ikë zëri.